Qohët shejtoni lanetullahi alehi, dreqi qohët, edhe thot ti më ja bo babës ton një përmendore në vorras, një lapidar, një vorë të mermerit të mirë. Po pse? Se ti në Zvicër, vlaj në Zvicër, djemët në Zvicër, rogat e Zvicërës, pare po, ti duesh më ja bo babës ton dhe nënës ton dhe atje një vorë mermer, granit, jo mermer. O, qohët shqiptari ja bon, të na, unë përfoli për të na, hiq ma mirë as të ju, so? As në përket trojët tonë, ja bon një vorë 8.000 euro. 8.000 euro. 16.000 marka, a di, kërë kanë bon një vorë, në Prizren. 16.000 marka. A 8.000 euro, me dasht mu mledh pak, se unë jem marë me ndërtime dhe gjamiave dhe shpijave dhe jem halatu marë me qëto, me 8.000 euro, e bënsh shpijin, ja qesin pikës, pikën jashtë. Vjan tani dikush një deri në dritare, e shtinsh një fukara o mrenda, me 8.000 euro. A ti mi abon babës. Po pse kështu, e, a se ka meritu e baba jam qëtoa, në ka rritë me fukara lëk, në ka rujt, vetë s'ka hongër neve, në ka ishqy. Edhe një ma, shejtoni ta mushën me andën qështu. Edhe ti kur ta bojsh atë lapidarin, atë dvorin e mirë, kujtojsh që ke, thon, ke bo një ma shumë mirë. Hiqë se ke bo mandë që ke bo keqë. A keqë ko ka, po shumë keqë është. Pejgamberi jonë alejë salatu e salam, i ka thonë Alis, radiallahu anhu, azreti Alis, o Ali, urdnoja Resulallah, ka thonë, ku ta shohisht një vortë në reqëm? Rafsho. Edhe kur ta shohisht një lapidar të ngritur? Theje. Harama me shti parët në vërë. Mermerin, granitin, bonet e shpia jo të kuzhinën me mermer. Shfrytëzo sendin e mirë për dynion, se Allah ja to i ka falë për dynion. Për jetën e gjallë, jo për jetën e dekme. Po babës që kam i bon? Babës preni kur bon të madhë, rëzoni të rak të madhë, 300 kilë mish, shkepja u jetima e fukarave për shpirt babës. Ose një shpi shko me miel e me buke, me pite, me mishe, me drua, me shparet, e me rrim, paguja rrimën, thuj për shpirt babës tem që ta në kjeti. Bon shka, ku ka venin, mësë bon ku se ka venin.